Mirë mëngjes. Si je, Shife? Mirë, faleminderit te. Tash ti, ton kohë na sjell storjet ndryshimit profesioneve. Kemi pas, naja, aktor, bëhet berber, ose mimoza kusori, ka bëhet... Ose na i këngëtar bëhet diçka tjetër. Po, e, tash një pyetje, ja, një pyetje tjetër, do të ta bëj një pyetje. Bën gati, çashtu më frym fill, çashtu. Shota frymën. Hajde. Çfarë profesioni kishe pas qefti me bu, mështë kishe qenë gazetare. Mështë kishe punu në televizion. Unë e kam përgjigjen kika, arkitekte. Hajde, a kia? Arkitekte. Arkitekte. Te që kështë dakë më bu? Una? Te. Kus, ta shumë në sesi, unë që e s'pasë së që kam përgadi, te që Shqipja e patë përgjigjen kështë në gjepë e patë. Që a kështë pas që më bu, mështë të shakon në televiziona. Problemi është që unë i këmë bu një 15 profesione njëtë, kështu prej 90-ave, kështu që po nuk e di që a kështë adashtë. Unë e përveç arkitektës kështë adashtë më konë edhe doktoresh, në shta? Po, edhe doktoresh. Isha marrë edhe me mjekësi, po. Më mirë. Këto dyja i kështë pas. Po ma përpara arkitekte. Apo? Ernest Zymberin, aktorin të serialit ose Amir, i cili luan rolin e personajit të Luginës e Përsheves, kësa here kemi si edhe në rolin e vulkanizerit. Po mështë humbim ko, hajde shkojmë e shojmë se si ka lujt në këtë rol Erneste. Mështë humbim pra ko, se ko ashtë para. Dialak. Unë këtë jëmë si punëtor vulkanizer, po besoj që i komendru profesion pi aktorit edhe me dalën vulkanizer. Të këqyrë ma është ma letë aktora vulkanizer. Në fillim përdo këtë shumë letë, këshumë i këqyrë numrat, ku shkojmë të veni, e këshyrëm që avë botë. Që që shihëm, ha? Se kam punë, 100.000 punë i kam. O, kry për sot, ha? Hajtë, deshë qërë se dojna me dekë të bënë umër e vla. Uha! Ha? Qka? Se va gumë, allo, që për shqiptarin. Që ta shë gjithë e tu e kry më ardha? Po dhe, bo, qka ka kërri? Gomat kemi ndrua? A me janë ndrua, hajde, hajde, lije, zil. Qi më isha me mnu, që dësë më isha. Jo, me më stanin. Hajde, hajde, qa ka cëllën me janë ndru? Hajde, djem, hajde të organizohem, ej. Pishtoli, ku? Ku e kem, ama pishtolin se, që? Në vakë të fundet e binë, kja! Heqë dorë, sa Allah. Në e shë ato. Hej, hajde be. Kape ndroja ojrin. E ka ojrin e dim në që tja të verë. Hajde. Ta shëtë mi ashti ajrin të zedë. Me dhënë që sezona re, ati ndrojnë edhe ojri. Masë që ja ndrojnë gurët në katastrofe kesh. Katastrofe kjerë. A u kry kjo, ha? Hajtë. Ta që jem të e frit balancimin dhe me thonë u kry. I heka që kjo i del këto. Këto e balancimi ju ka kry. Ta është kam ju vënuo procedur. Hajde djep, hajde, hajde, veç unë këshur kanë mesu, hajde ju kapne. Pe heke unë këtë tjetërën, ja përvlezën i cigare, kryne ju. Hajde, di që a kejta. Ta është pjashtë lirojmë këtë tjetërën, të nërë hekë shumë shumë. U da është keme qelë, sa me në tre vetë me hypë këme, me atë qelë, si nuk unë shumë azor, ta është ka dollë këme ajerë. Edhe me këto, lo, që. Që shampuna të këmë lesë, stak. Edhe kë, katër i ka. Po getë që. O, këry. Une shkova me punu, ju kine vaktën ditën, une pigraj punës, ha? Falinderit që. Hajde djem, e! Tash këtu është procedura e pitës, dhe me thone lujmë pitën me kësë, edhe heken mi do peta pi pitës, a pëtën?
E dinle ona tona ma mirë këtë pas procedurë. Valla ve djali mirë, ja. Tash kjo lyhet me qatë kosin që thash, është edhe kjo një procedurë, kjo është ma shumë për mësë mundgjit kështë me bandashe. Vedin se kapët, shkoqët nuk shpërthejet letë, anas kemë punë asna, vedin. Që që ja lyhëm që mu shpërthuj pak ma shpesh. Ata menojnë që ja lyhëm për të mira, vedin. Kjo procedurë që edhe jashtim një dyshrafa mrena, që mi po ma shpesh, se ju për pare. Qështu që, gjemë mërnësht dhe krenat e qështë procedurë, a? I mirë shumë, shumë paska po. Shumë i mirë, edhe pjesa ma interesant... Mire paska lupitën. Mire lupitën, pjesa ma interesant ka ajo të pitja, që tha nuk e lyna për me regullu, po për me arme pa ma shpesh. Ma shpesh me arme pa më shteri, jo për pare. Mire këtë storje, nëse ju pëlqeu, mund të ashini edhe në një herë në blokën e shenimeve, kërë edhe Shqipja në këthejet edhe Shqipja nëse të njemi pa për sëri, sheni në blokën e shenimeve, falim dirit shumë Shqipe që ishit me ne, shimi pas rreth gjysëmore,